Ai hyri në skenën muzikore si djaloshi simpatik nga Shkupi që theu zemrat e vajzave në vitet 2000. Por pas buzëqeshjes skenike dhe baladave romantike, fshihet një biznesmen impreht që ka ndërtuar një perandori financiare për më shumë se 2 dekada. Nga koncertet që kapin shifra maramendëse, te bizneset private në zemër të Tiranës dhe koleksioni i makinave luksoze, Shpat Kasapi nuk është thjesht një këngëtar, ai është një markë. Sa fiton realisht Shpati në një sezon dasmash, cilat janë pronat e tij nga Shkupi në Tiranë dhe si ndikoi martesa me Selvie Jao në portofolin e tij, sot do të zbërthejmë qindark për qindark pasurinë e Shpat Kasapit. Për të kuptuar pasurinë e Shpatit, duhet të shkojmë te burimi i tij kryesor, vokali. Ndryshe nga shumë artistë që fitojnë vetëm nga klikimet në YouTube, Shpati i përtet atij grupi elitar që e ka minjerën në teren, koncertet live dhe dasmat VIP. Sipas burimeve brenda industrisë së menaxhimit, pagesa e Shpatit për një mbrëmje ka ndryshuar ndër vite. Në kulmin e karrierës me hite si Kush të ndau prej meje, ai ishte ndër më të paguarit në pop. Por lëvizja e zgjuar ishte kalimi në muzikën popullore dhe dasma. Tarifat e tij raportohet se variojnë nga 3.000 euro deri në 7.000 euro për një performancë, në varësi të sezonit dhe vendit, qoftë në Zvicër, Gjermani apo Kosovë. Bëni pak matematik. Një sezon veror ka rreth 60 ditë. Nëse Shpati performon në vetëm gjysmën e tyre, me një mesatare prej 4.000 eurosh, ai gjeneron rreth 120.000 euro vetëm në 2 muaj. Këtu nuk përfshihen bakshishet e famshme, që shpesh në dasma shqiptare kalojnë vetë pagesën e kontratës. Për vite me radhë, Shpati njihej si dorë shpuar, një term që ai e ka pranuar vetë në intervista, duke thënë se shpenzonte gjithçka që fitonte për udhëtime dhe veshje. Por kjo ndryshoi rrënjësisht pas njohjes dhe martesës me Selvie Jao. Ky partneritet nuk ishte vetëm romantik, por edhe financiar. Çifti diversifikoi të ardhurat duke investuar në biznes fizik. Ata hapën dhe menaxhuan një lounge bar modern në një nga zonat më të shtrenjta të Tiranës. Në kryeqytet, kostoja për të hapur një biznes të tillë, përfshirë qiran, arredimin luksoz dhe stafin, shkon nga 50.000 deri në 100.000 euro investim fillestar. Fakti që ata e menaxhuan këtë tregon për një kapital të fortë likuid. Përveç lokalit, çifti ka përdorur imazhin e tyre për marketing në rrjetet sociale, duke promovuar linja produktesh estetike dhe kozmetike, një industri që sjell fitime të majme me kosto të ulët. Ku jeton një yll e muzikës, Shpat Kasapi ka luajtur mençur duke mbajtur 2 baza. Shtëpia e tij e familjes në Maqedoninë e Veriut është baza e tij historike, një pronë që ka vlerë sentimentale dhe materiale të lartë. Por me zhvendosjen e qendrës së gravitetit të showbizit në Tiranë, Shpati investoi në apartament në kryeqytetin shqiptar. Tregu imobiliar në Tiranë ka pësuar rritje drastike, duke bërë që vlera e provës së ki të dyfishohet në vitet e fundit. Dhe sigurisht nuk mund të flasim për pasurinë pa përmendur lodrat e shtrenjta. Shpati është parë gjithmonë me makina të markave gjermane, nga Audi Q7 tek modelet sportive të BMW. Garazhi i tij vlerësohet të ketë makina me vlerë mbi 50.000 euro secila. Ai gjithashtu investon shumë në garderob. Xhupat dhe aksesorët e tij shpesh mbajnë logot e Gucci dhe Dolce Gabbana, ku një veshje vetme skenike mund të kushtojë sa rroga gujore e një qytetari mesatar. Nëse mbledhim të gjitha pjesët e këtij mozaiku, të ardhura mbi 20 vjeçare nga koncertet, investimet në pasuri të paluajtshme në 2 shtete, bizneset private në gastronomi dhe të ardhurat pasive nga platformat digjitale, ekspertët vlerësojnë se stili i jetesës dhe asetet e Shpat Kasapit reflektojnë një pasuri të qëndrueshme të klasës së lartë. Ai kaloi nga djali që shpenzonte gjithçka në një burr familjar që ndërtoi siguri për të ardhmen. Pavarësisht ulje-ngritjeve, Shpat Kasapi mbetet prova se në artin shqiptar, nëse dita menaxhosh famën, parat nuk janë thjesht një sezon, por një trashëgimi. Çfarë mendoni ju? A është muzika biznesi më fitimprurës në Shqipëri? Na shkruani në komente këngën tuaj të preferuar të Shpatit dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë analiza të tilla. Shihemi në videon tjetër.